Në vazhdim do të ndiqni kronikën e përgatitur me Arjona Resulanin nga Ulqini, gazetare portalit Ulë Info. Atë nuk e intervistuam vetëm për angazhimet në gazetari, por edhe për pasionin e saj për gatimin. Arjona së bashku me kolegun dhe mikun Bani Bajraktarin në platformat YouTube dhe Instagram e kanë hapur faqen Kuzhinë Pandemi, ku postojnë recetat të ndryshme tradicionale të Ulqinit dhe jo vetëm. Arjona Resulani me profesion është gazetare, punë që e adhuron, por e adhuron edhe gatimin. Pasioni i saj për gatimin e ka zënë fillën që në veçli. Ajo është rritur në një familje tipike ulqinake, ku gatuheshin shumë llojet e ushqimeve. Shumë sekrete për ushqimin i ka mësuar nga nëna, pastaj edhe nga vjehra. Arjona është femër që ka dëshirë të ndaj recetat me familjaret dhe ndjekësit e saj. Të gatuaj të them të drejtën, në shtëpinë time mami ndoshta paksa më ka lazdruar dhe nuk është se më ka detyruar që të gatuaj. Kam gatuar gjithmonë për pasion, për shoqet e mia, diçka për familjen, më shumë kam eksperimentuar në atë fazë. Kur jam detyruar, le të themi që të gatuaj ka qenë në periudhën e studimeve. Atëherë jam përkushtuar pakos më seriozisht dhe pasi që jam martuar, do të thotë rreth 4 vite më përpara, kam filluar dal nga dal që atëherë 100% ashtu si që do dhe të tira që ti përkushton kësaj pjesa. Kur jemi të kë kanali konkretisht në Instagram dhe në YouTube, apo që të filloja që të gjiroja të së çfarë unë përgatis, ka qërë një ide për bashkët e imja dhe kolegu tim të dashur Bani Bajraktarit. Kemi qenë bashkë koleg në televizionin të Uta dhe a e di e ka parë nga afër lidhjen time me ushqimin dhe rallëherë, kam përgatitur ndonjë gjë, kam darë bashkë me miqtë e mi atje dhe gjithmonë fatmirësisht janë pëlqyer. Me këtë qëllim në kohën e pandemisë, ne të gjithë jemi kushtuar asaj që ne duam më së shumti, tek unë gjithmonë është gatimi dhe ushqimi. Filluam me recetën e parë, me patatet e mbushura, u mirëprit shumë mirë nga publiku, ishte diçka e re për qytetin tonë, morëm një feedback me të vërtet pozitiv dhe kjo na ka shtyrë që akoma dhe sot vazhdojmë që ti përkushtohemi kësaj gjaje me shumë dashuri. Çfarë përgatit me dëshirë apo nuk përton një ushqim të caktuar të përgatitesh? Të them të drejtën, unë jam më shumë tek ushqimet moderne dhe të thata, siç themi ne, tek ushqimet e të rinjve, siç thotë vjera ime, gjanë trejash, mirë po, gjithmonë janë gjërat që cilat i përngjajnë pizzës, ndonjë tortilla, ndonjë risotto, tek pastat, jam më shumë tek kjo pjesë. Sepse ato edhe pëlqej të konsumoj, ndo një salat, e kështu më rrathë, tradicionalet i dua, por nuk është se janë pika i me dobe, do të thotë edhe ato i kam të përzgjedhura, disa, për shembull kimën të cilën e kam sjell edhe për ndjekësit e kanalit tonë në YouTube, ajo, për ato mund të them 100% që është ushqimi i preferuar nga kuzhina tradicionale. Po me gjellmash? Merresh? Edhe me gjella merrem, tashmë jam edhe e detyruar për shkak të djalit, nuk është mirë që le të themi ti mësoj me këto gjëra. Unë jam e vetëdijshme që nuk ushqem shëndetshëm fatkeqësisht, por për hatër të djalit, siç themi ne këtu, jam e detyruar që të gatuaj edhe gjellëra të ndryshme, për shembull, edhe groshën, fasulin në ndonjë rast, edhe bishtajën, edhe bamjet, për arsye se janë të shëndetshme për djalin gjithmonë. Të ketë edhe mirë, sepse ashtu nevojitet. Receta e parë për kuzhinë e pandemiu postua në dhjetor të vitit të kaluar. Për xhirimin e recetave, Arjona dhe Bani nuk kanë ditë të caktuar, por bien dakord në varësi të angazhimeve që kanë. Të nuk është se e kemi të caktuar, për shembull vitin e kaluar, Bani është larguar për në Gjermani për një periudhë relativisht të gjatë dhe le të themi jemi lodhur, sidomos ai duke përgatitur, ka ndodhur që mbrenda një dite të xhironim edhe nga 3 receta, do thot nga orët e para të ditës deri në orët e mbrëmjes, me qëllim që atë se çfarë kemi paraprak për publikun ta sillnim në kohën e duhur, do të thotë i respektonim oraret, të jemi të azhuruar në një farë mënyrë dhe kemi arritur. Kur Bani është larguar për në Gjermani, ne kemi pasur diku 10 receta të xhiruara dhe nga atje Bani ka montuar, i kemi sillur për publikun dhe jam e lumtur që janë mirëpritur. Por kemi gati edhe 8 të xhiruara, të cilat jemi detyruar që mos t'i publikojmë gjatë periudhës së verës për shkak të angazhimeve në fushat të tjera me të cilat merremi unë dhe Bani, dhe tani do zoti do rikthehemi për cilat ose
çfarë kemi përgatitur gjatë kësaj periudhe, gjithashtu edhe shpresoj me leceta të reja, me xhirime të reja. Çfarë ke në plan apo si të vini det për një ushqim të caktuar? Ndoshta pyet disa persona se çfarë kanë dëshirë të konsumojnë apo shpik ndonjë recetë të re. Po ndosht që edhe shpik receta, për shembull, një nga recetat e cila preferohet shumë, keni pasur mundësi që ta provoni edhe ju sot këtu, për shembull sallata me pul, është një shpikje e imja. E kam parë para disa viteve diçka të ngjajshme në internet, e kam modifikuar pak ose tashmë të gjithë miqtë e mi dhe rreth im e quajnë sallata Arjonës dhe ndihem shumë e gëzuar për këtë dhe pëlqehet nga të gjithë. Në këtë mënyrë improvisoj. Unë gjithmonë tentoj që të gatuaj atë se çfarë më pëlqen mua fillimisht dhe rreth im, sepse besoj që nuk kanë ndjenjë më të mirë për dikë që gatuan që ushqimi të cilin aj apo ajo e përgatit të pëlqehet nga të gjithë dhe të konsumohet. Ajo është kënaqësia dhe qëllimi se pse ne gatuajmë. Prapa kameras, ndonjëherë me orë të tëra qëndron bani bajraktari. Ai është përgjegjës për incizim dhe fotografi të recetave, të cilat i realizon në montazh deri në pikë të fundit. I kam parë që Arjona kishte qef shumë për të gatuante dhe unë, si që mund të shifni, jam kamermani i këtyre videove dhe unë kam qef të incizoj. Dhe në këtë njërë, rash dakord edhe me Arjonën për arsye sepse e shof që edhe unë kisha mundësi të zhvilloja edhe idet e mia në anën e videografisë. Kjo ishte një ndër arsye që unë dhe Arjona ja filluam këtë, pa tjetër që edhe shumë gjëra tjera pas kësaj. Kryesisht, sa zgjatë, sa ko duhet që të filmosh një recetë? Dhe pas filmimit, sa zgjatë gjithë procedura e montimit dhe lançimit të asaj videoje në internet? Po kjo, kur nuk është njësoj, gjithmonë është ndryshe, në varësi të asaj që gatuajmë, dhe në varësi të kohë zgjatje se sa ajo kërkon që të gatuhet. Dhe mund të them që qofse këtu kemi një orë incizim, montim duhet kemi tre fishi asaj. Ky është edhe kodeksi i videografisë në një lloj incizimi. Të gjitha recetat i ke për cilë ti, i ke parë si përgaditen, si punohen, por kush i hanë pastaj? Si fillim, ne, unë dhe Arjona jemi primar. Pastaj që të ngeli, e shpërndajmë. Mund të them që është shumë e rëndësishme që kjo tjetë afat gjatët, mos tjetë afat shkurte, sepse sa ma shumë afat gjatët që tjetë, aq ma shumë dhe njerës do fillojnë të shofin, do kryojnë besim, do në përkrahin. Dhe ne në këtë mënyrë normal që mund të vazhdojmë me te, duke pasur për krahin e tyre. Duke shikuar gjitha këto receta të përgatitura, a ke mësuar ti të përgatitesh ndonjë ushqim? Është e vërtet, kam mësuar, po ashtu edhe familja ime mëson tashmë prej meje, ca gjëra që i bëjmë bashkë me Arjonën, por mënyra më thjesht është që kur që unë t'ja tregoj atyre pasi që ta përfundoj video dhe ja tregoj ja, ku ke, merë shikoje, kështu është më lehtë. Arjona është gazetare të ashtuaj se 6 vite. Se fundi ka pranuar ofertën dhe punon për portalin Ull Info, ku merret me shkrime dhe me raportime. Gjithmonë edhe në shkollë fillore në gjimnaz kam qenë më shumë e dhënë për lëndët shoqërore dhe kjo në një farë mënyrë ka folur edhe rreth asaj se çfarë do të përzgjedhjon për të ardhmen time. Me kalimin e kohës, kam pasur disa mendime. Gjithmonë isha tek gjëra që kanë të bëjnë me komunikimin, me gjuhët, isha në mes të gjuhës shqipe dhe letërsisë, apo business english, apo gazetarisë. Dhe në fund përzgjodha gazetarinë. Sa vite përvojë ke në këtë fushë? Po tashmë 6 vite, pas përfundimit të fakultetit, kam punuar rreth 5 vite e gjysëm në televizionin Teuta në Ulqin, tashmë kam vazhduar në portalin dhe televizionin online Ullë Info, bashkunoj me disa media nga Shqipëria dhe natyrisht merrem edhe me kanalin Kuzhina Pandemi. Sa ka dallim televizionin nga portali? Po, ka dallim, tashmë që i kam, le të themi që i kam provuar që të dyja punët edhe në televizor edhe në portal, mund të them që ka ndallim, se pari për nga shpejtësia, portali është ai i cili kërkon shpejtësin. Dhe në ditët e sot më mendoj që mjaft lexohet, sidomos nga gjeneratat e reja përmes, le të themi, Facebookut apo platformave të tjera. Ndryshojnë shumë, por edhe televizori natyrisht mund të them që është
dashuria ime dhe për këtë arsye vazhdoja edhe në këtë pjesë të jap kontributin tim në këtë portal I cili funksionon përveç se vetëm si portal, funksionon edhe si televizion online. Ne vajzat e reja dhe pse tashmë gra të martuara dhe me fëmijë, e duam edhe televizionin, e duam të bukurën, kemi dëshirë që të paraqitemi bukur për para publikut, të prezentojmë veten, vendin tonë e kështu me radhë. Sa ka ndalime raportet që ke përgaditur për televizion me raportet që tashti përgadit për portal? A ka ndonjë dalim kyç? Po, për atë pjesën që përgatis për televizionin online, do të thotë që është pjesë e portalit, nuk është sa ka ndalim, mund të them që nuk kanë as pak, vetëm se nuk shkojnë aktualisht, nuk janë si pjesë e ndonjë emisioni, por thjesht paraqiten si kronika, si rubrika, reportazhe e kështu me radhë. Dalimi vetëm ka qenë që në televizion edhe për shembull edhe moderoja paralajmëroja kështu me rast. Tani është pak aktualisht, do të themi, është pak më e thjeshtë. Në këtë mori informacionesh që kemi në këtë shpejtësi ku shumë lajme plasohen disa të vërteta, disa pa vërteta, sa është më rëndësi azhurimi I gazetarit. Do të thotë shpejtësia e tij që të kap një lajm të shkruaj ta përçojë tek lexuesit. Fatmirësisht këtu në median të cilën jam duke punuar aktualisht, lajmet apo informacionet kalojnë në për disa filtra. Jemi në një kontakt të vazhdueshëm me pronarin e televizionit e portalit, I cili është njëkohësisht edhe një gazetar shumë, le të themi, me bagazh të madh në vendin ton, nga I cili mund të mësoj shumë. Do të thotë kalon tek ai isha edhe lektori dhe kështu gjithmonë tentojmë që të jemi në hap, që të jemi le të themi në kohë të postojmë lajmet, mirë po të kemi edhe cilësi, gjë që është më e rëndësishme dhe që ka bërë që ky portal të jetë kaq I shikuar dhe kaq I ndjekur ndër vit. Besoj që çdo kush që merret me gazetari dhe bën punë në teren I ka të parapëlqyera temat të cilat dëshiron t'i trajtoj. Aulona për shembull I shmanget politikës dhe parapëlqen tema sociale. Ato të cilat mua më flenë në shpirt gjithmonë kanë qenë temat sociale, nuk e di mbase diçka kam jam altruiste, gjithmonë kam qenë dhe ndiem shumë mirë kur I ndihmoj të tjerëve pa kërkuar diçka nga ata në këmbim. Dhe gjithmonë jam fokusuar, më sa kemi pasur mundësi që të fokusohem pikërisht tek familjet në nevojë, tek temat sociale dhe të bëjmë diçka në këtë drejtim të gjithë bashk. Apo thjesht që të jem unë ai nxitësi apo faktori që ka shtyr dikënt që të ndihmoj një familje apo një personi të caktuar. Gjithmonë kam tentuar që të ikin nga temat politike. Tash për tash, do jesh angazhuar pranë këtij portali apo ke plane tjera? Cilat janë mundësitë tua që t'janë ofruar? Aktualisht jam shumë e kënaqur me atë sa çfarë më ofrohet në portalin Ule Info, do thotë ka qenë një zgjidhje ime, imja me dëshirë që t'i bashkohem këtij ekipi profesionistësh dhe nuk mendoj që do zoti do të largohem për një kohë të gjatë. Fatmirësisht në këtu jemi të lirë që përveç punës apo kontributit ton që bëjmë për portal, ne jemi të lirë që të merremi apo që t'i kushtohemi edhe gjërave të tjera, natyrisht duke respektuar obligimet që kemi brenda portalit dhe natyrisht për atë se çfarë paguhemi. Her pas here bashkëpunoj edhe me televizionin Klan në Shqipëri, do të thotë jo korespondente, por si tip bashkëpunëtori raportoj kur ka ndonjë ngjarje të rëndësishme që është për interes për publikun shqiptar atje, e kështu me radhë. Për vizitën tonë në shtëpinë e saj, Aulona kishte përgatitur lloj-lloj ushqimesh. Në fund, si ushqim kryesor, përgatiti tavën e Durrësit, apo dikush e quan tavë Elbasani, ushqim ky tradicional I Ulqinit. E provuam dhe mund të themi se ishte shumë e shijshme. Së shpejti do dalë receta e këtij gatimi, të cilën mund të shikoni në YouTube dhe në Instagram.